Struktura e posaçme antikorrupsion mori në pyetje ish deputetin e Partisë Socialiste Jurgis Çyrbja. Ish ligjvënësi socialist është nën hetim për shitje të sekretit shtetror dhe bashkëpunim me krimin në këmbim të votave. Ishte ora 11:00 kur ai në praninë dhe të avokatës mbrojtëse ul përballë prokurorit Adnan Xholi, i cili e pyeti ish ligjvënësin socialist për burimin e informacionit për dekonspirimin e operacioneve të policisë në Durrës, si dhe personin që ka ndikuar që ai të ishte kandidat në vendin e sigurt për deputet në qarkun e Durrësit. Marrja në pyetje zgjati deri në orën 13:40 minuta, ku bëhet e ditur se Çyrbja ka mohuar të ketë qenë përdorues i aplikacionit Sky ECC apo të ketë mbështetur element të botës së krimit. Ish deputeti u prangon më 28 orë, ndërsa prokuroria e posaçme ngriti 3 akuza ndaj tij: tregtimi i sekretit shtetëror, kryer më shumë se një herë, përkraja autorit të krimit, kryer më shumë se një herë, si dhe korrupsion aktiv në zgjedhje. Përveç Çyrbjes, u thirr për të marrë në pyetje edhe Ahmet Masha, i akuzuar si bashkëpunëtor i ish deputetit socialist dhe i arrestuar në të njëjtën ditë me të.